Ratao. Dhe çfarë po them, në sporti është që po dukesh shumë bukur. Faleminderit. Jo, si rall herë, si shpesh herë që dukesh shumë bukur, thjesht falenderoj që tha po dhe jeni kanapes sonte. Faleminderit shumë për juve. Tregon pak se ishte paraditja, a është zakonisht intensive paraditja si gjithmonë dhe pastaj pasdite bjen intensiteti apo është e kundërta? Te one është paraditja intensive dhe një pjesë e mazdites, më thon ty janë njës prej vetës mas pari, gjithmonë njësi me kardion që e kry në kohën e mëngjesit para se marë klientet. Okay. Mande i kam ko pas kohë, thuja se çdo orë, se di jam dalin 10 minuta ose 20 me pas një kohë që mu shqyë edhe me pushu pak. I kam prej orës 6:40 deri në orën 1. Mande e kam një pauzë pra prej orës 5 deri në orën 9. Jam, më thonë me dy ndryme punoj. Okej. Okay. Karriera ka nisur shumë herë të ardhen në këtë fushë, ne do të flasim për të gjitha nga pak, kështu që tregon pak pse paraqitet me tralla televizive gjatë kësaj periudhe, shumë angazhime ka dhe problemet që janë prezente në gjitha mediumet. Se pse ftesa ki gjatë gjithë kohës? Po, normalisht ftesa kam kohë pas kohe, është për shkak të angazhimit, ndoshta që e kam tepër dhe mund sidomos gjatë ditëve të javës që i kam klientët çdo ditë prej hanës deri te premtja. Normal që është shumë vështirë me gjetë kohë, është qërsët që gjetëm një kohë të lirë edhe... Unë bëhet qefi edhe mu që jam në studion e juj. Normal që nuk planifikoj gjatë javës edhe që një kohë nështë a është që pak jam jashtë rjedhave televizioneve dhe të studiove që nuk kam pranua dhe disa ftesa nështa. Ta tregova edhe pak arsye, është pak ma, është nështa ma mirë kur e bën intervjist, ose kur ki diçka që ka me tregu të re, ose ju diçka që keni me nxerë prej me e që dikur se den, ajo është edhe ma mirë. Kështu që ajo pak më ka neglizhu që gjithmonë këmë qyrë fitness është fushë e gjonë edhe na munëm shumë sene me përfshi aty. Shumë e vërtet. Kështu që krejtë më varet zdo emision që ka din me zgjedhë prej qasajna që ka na duhet na me shfashtë e publiku ose që ju interesant dikujna me ditë rrët fitnessit. Unë personalisht nuk të njo si arta e fitnessit që është njojnë gjithë. Sot në ora më u taku dhe pashë që keni energji shumë të mirë dhe shkëmba përse kjo është qelësi suksesit në atë se qëfar bëjmë ta shesa vite me gjithë klientët që merresh intensivisht me to. Po besoj kjo është një arsye shumë e madhe që vinë dhe pastaj të zgjedhin ty, a? A ta thonë shpesh këta? Po, normalisht, ma thojnë, nuk jam person që vujnë është për me ditë që ato tjerë që është unë përsojnë. Unë menoj që, po, besoj që reflektoj prej mrena, me respektin që e kam prej klientëve që 4 vjet që i kam konstant, unë besoj që ajo është e mjaftueshme sa me ta thonë me gojë. Okay. Po, non stop, normalisht unë jam shambull për to, unë gjithmonë ju thamë, më kini marë në qovë, duna më dohë bukur për juve, unë jam shambull si për ushqem, si për duke, si për krejt. Gjithmonë thamë, një trajner nuk është vesh trajner që din me të ushtru, po krejt fusha dushmi pas. Duhet me që pak dhe psikologë, psikologë gjithë qysh, po, shoqe gjithë qysh, shpesh herë më thonë qysh po munësh me najtë gjatë ose me folë, unë javë këmë kryu një farë shpje dytë fitnessin. Që ato klientët që i kam, besoj që shumica që ja ka nise dhe i këmë pyjtë dhe më kanë thonë qasë një s'ka norë për ka gjatë me mitë. Kretjen konë për 2-3 mujë para verës, më dukë pak më dupsu edhe me lonë. Po, kush do që vjen fitnesion, hinë edhe me që aty. Unë menoj që se cila që vjen edhe është halo vazhdojnë aty me konë, unë i përgëzoj shumë, edhe normal që në nësop i motivoj, edhe është një diçka që janë të shpenzu për shëndetin e tyre për tardhmen. Jo tani për tani, kretjet dim që njerës të ri doke mbukur. Po, kur vjen një periudhë, mas 4-10, 5-10, ti dushme investu në shëndet toni, nuk është më vesh dukja. Është mrena për mrena hormonet e tua që është duhen, si do mos të femnat që e dim krejt mas 4-10 që gjithë shka shkonturo. I vetë misan që ti mund është me majtë, është fitnesi, edhe me kontrolu. Edhe për shatë arsye krejt ato që ka janë, kryesisht i kam nona, ka dhe vajzat reja që unë normal që i këzona, që jam shambull edhe për to. Se unë jam sinona atyne, faktikisht, me diferencen mes moshës tyne, unë jam sinona atyne, dhe që ashtu më frikohen, nështë atë sinones vetë, dhe gjithë më një thëmë, me siguria sinones tone nuk jepë përgjësi sa më jepë mu këto, po krejtë është për të mirën e tyne që më kujdes në ushqim me pas ato një progres ma shpejt. Arta, na e dim që përfitimet e fitnessit janë shumë ta, në për studio televizive flitet shumë për fitnessin, realisht për benefite, çfarë duhet më ngrënë, çfarë nuk duhet më ngrënë, çfarë duhet ushtruar, si të motivohem me gjithçka tjetër. Unë befasova shumë kërë kuptova që jenë në tre fëmijëve, sepse nuk dukësh.
Kjo është, po besoj, fal ushtrimit dhe fal fitnesit, është kujdesi ndaj vetit, me cilën ta ka mundësuar që mos me u dok as pak që je nën. E merr këtë koment shpesh kur e kupton njerëz që je nën art? Po, si do, mua bën edhe djali i madh, 24 vjet e kam. Djali i madh është 24 vjeç art. Edhe më thot, mam, çdo tu plak, po dukesh më e ri. Kështu që çaja un besoj që fitnesi dhe ushqimi është, ju besoj, po 100% është ajo. Po njerëz ma thojnë normal që tash është për, se une 42 vjet i kam vet, e me pas djallë 24 vjet, normal që dikush është asë besan. Po më ka ra pak ma e re me lindë, edhe kështu që e mbrit bashkë me fmitë e mi, edhe më pëlqen që ata jenë vedisu, edhe janë në fush me mu, edhe kuptojnë pjesën e fitnesit, se ku më pas shumë shtirë në fillem, deri sa i kom bindë. Sidomos te vajza, tash e kom certifiku edhe si trajnere që ma ka plëcu një dëshirë, nuk isha mujtë kur me shty nështa jashtë dëshirë soj, po tu e marë mas veti, tu i folë nësë për fitness edhe veç e kom poqë një ditë, tu diskutu për miqu dy asistentet mi atë një tali për trajnim për tani e flasë mas soj, edhe për ma bënd tha edhe e mu, thash okej, thash unë s'kom besu që ti dënë në kitë fush, tha po unë e du. Ta është për mua shumë a mirë, unë e si jam e trash i gënë te, kështë që edhe ajo tash është trajnu për pilates, për reformer që këme siel në fitness edhe këtë risi, jam veçtu e u pregadu, besoj deri ka fundi verës veç ka mua rrit kë sukses. Kështu që i kom tri që i kom certifiku, janë mjaftushëm, po besoj që u dosht pa tjetër me, po unë këtë ondër edhe nështa këtë qëllime këm pas prej filimit, po nuk këm pas normal staff, se për me marti një reformer me rithju pilates është duesh me pas staffin e trajnum, nuk këm pas mundësia të hervet me bas, e këm bo punën e trajneres saj përket fushës fitnessit. Ta është 3 veta i kam, kështu që pësho që veç uarë mundësia dhe nevoja për me bo pa tjetër në kuadrët fitnessit, se duhet gjithqysh për me pas që atë kombinim. Po do mundar pak edhe pak të këtë qenë urit nënë, se përbësaj janë kurios dhe gjithë shikue, se t'je bërë nënë shumë erët, moshe nënë ditë vjeqare. Atër kur njësë jetan për gjithësi, me angazhimet, me planet për të ardhmen, për pasionet, për ëndrat e gjithë shka tjetër. Unë thash para se t'hynim në studio dhe të prezentova si një grua që nuk i kalën ëndrat anash, pavarësisht e renë mosh e bërë nënë, angazhimin të familje nuk e kanë zbehur as pak ëndrën dhe dëshirën për të vazhduar tutje me karjerën tënde. Kështu që dërgon pak sfidën dhe vështirësi dhe të bukrat e gjithë këti rukëtimi prej momentit kërja bërë nën. Po, unë me thash, jem rrit me ta, unë ka ro shumë e re me mu bonon, edhe normalisht që sfidat krejti dina është dënon që e ka përjetu e din që ka është me kalu. Unë kanë kalu në është ta një 13 djetë që e marë vetëm e thmi, deri sa kanë arrit ata një moshë që me bo diqka për veti. Masi i vogli, kër i ka bodi këm 4 vjetë, këm fillu studimet, këm magjistru, kreti këm ri. Unë menoj që nën, kër bohësh, ki qëllime shumë andoja dhe din që nuk i ko me hup kërgja. Edhe duesh pa tjetër me arrit një qëllim caktun për një andër tonën. Nuk është që unë e këm ditë para 20 vjetëve që këm u bo trajnere. Asë një janë, nëse dikush ma kishtë thonë, unë se kisha besu. Më thonë, nuk onë një andër që më ka lindë në mes kohës kërë unë jem konë të trajnu për veti, edhe këm po nevojën sa është në tregë për me pas trajnere e femnas, që nuk ka pas, në kohën kërë këm fillone me mu servit, nuk ka pas gjedhje, sidomos femën të mirë për me marë për trajnere, kështu që këm po të nevojshme që duhet pa tjetër. Ndërko, tu ushtru për veti, ja ka njësë me më hinë qef, edhe nuk është kur vonë me zbulu një andër, një dëshirë tonë e tre, që nështë akur njëtë se kishe besu që ki me bo, si dëmos me qelë një fitness temin. Nuk është që se këm folë, e këm thonë... E pas ke manifestu. E këm manifestu 5 vjetë, edhe dikur thash, okej, nështë ahisë këm u bo, zipë se pe folje, se nuk jam person që ku premtoj diçka du me bo, nuk du me dollë para njerëzve keqë. Edhe ndërko, për 3 muj këna vendosë bashkë me burin, ape bojna. Për 3 muj, më thonë komplet qaj u realizu, edhe u realizu fiks që është one e këm pas një imaginatën temë. Që si e më ka një sigurët, normal, me arkitektin krejt, po se këmë besu që këmë e dalë që ashtu që shune e këmë pasi vizion. Po jam shumë detajiste, kështu edhe nuk du kërgjë me më shku keqë. I pari ka dalë perfekt, për tjerë se dina, qka këmë ndodhë të armen. Arta, ke pasur ndë një pasion tjetër, kur ke qene vogullës, adolescente, në ndë një profesion tjetër?
Çfarë ke pasur dëshirë? Jam shumë kurioz me ditë se ku e ke pasur qëllimin më e re kur ke qenë. Tash me paskoni vendit tem, edhe me moshën me paskon moshën teme, e kishe ditë çka kum pas, unë që pak njerëz e din. Unë e kum pas një profesion më herë dikun moshën 15 vjeçare, më kanë këngëtare. Këngëtare ke qenë? Okej. Okay. Më thonë, hera fundit kur unë kum performu u konë kur u zgjedh Adelina mes Kosova. Adelina Ismaili? Po, Adelina Ismaili. Në Prishtinë, aty u konë hera fundit, tani mandero filloj koha që lufta ato 97, 98 dhe u dashmë ndërprej. Pas lufte, unë e veç u bona non edhe u shua jo ndër. Jam shumë kurios me ditë si kishë me qenë karjera jo ndër nëse nuk ishë ndajlë, Arta. Nuk e di, unë po besoj që ka që a kishë amri, se u konë fillimi, po për fillemi kom pas dy kongët mi ati pa talansu. Edhe s'ka pas shumë atë. Jo, ka pas shumë pak. Ka qenë Adelina dhe po, dy trit e tjera. Shumë pak ka pas, kështu që prej ven një temi në konë dy tri veta në shta krej që kam pas emen. Në regull. Po shumë shpejt kom rri dy kongët mi ami lansu, edhe me dalë, hera e parë në publik, para publikut, atëherë për shambullu konë Sabri Fejzulloje. Okay. Unë e kom të familjes që kur thom, kur e më kanë thonë, kime performu ma Sabri Fejzulloj, më thonë, zotë, qarë që shumërë mu rasti me performu në 15 vjetë veç i kam, ma Sabri Fejzulloj, kush është taj, ajo është ikonë. Po. Edhe u konë normal një stres, një frikë shumë e madhe para gjithati publikun me performu, po mirë, ja kom dalë. Sa kurioz mbone. Jam shumë njeri i ëndrave dhe shumë du me sfidu veten, kur nuk nashna me diçka që kam qëtash. Çdo vjet, non-stop, shoh diçka që është e re, për shambull në fitness, qka ju bëj klient, avsi dhurat, çdo vjet një pajisje tre, nëse që a teknologjimi, unë e shkoj e blej. Okay. Edhe pra, për atë orë, si thmit me shku, nëse një dhurat ja jep, edhe që shkëzona, ata njëtin sen ndodhe dhe me klientet e mija. Për me bo diçka më atraktive, me ndryshu diçka, se nëse ti vazhdon me qëndru gjithmonë e njëta, nuk më nësh me pas besoj sukses. Shtu që nuk duesh më knosh me ato qka e ki, deri sot munëm du të me vazhdu edhe me mri, edhe halo ma shumë, edhe me zhvillu andra ma të ndoja. Edhe një pyetje tjetër, se përket sajt, kam betur pengt, kam betur pak pik që nuk ka vazhduar karriera muzikore, apo je pranuar dhe e ke pasi që ka qenë një periudhë dhe pastaj ka dërshë fati që mos dërdoj, apo jo, si e shërsët? Jo, tash jo, nështë apse kom arritë edhe në fushën tem ku jam e fitness. Nuk e mendon ma? Nuk e menoj, besoj që i shko një sfit shumë e madhe nëse i shekon edhe si familjare, dim krejt qëfar stresi ka, në zakonisht janë largë familjes. Nuk besoj që nuk e kom tem. Nuk është ta që bukur që është duket si karjerë. Nuk është shumë e re edhe besoj që u shujt ajo, mas luft e mo, vesh u bon anon edhe u harru ajo. A këndon sot në përshpe? Jo. A sot, as nuk këndon? Është diçka që më ka ndodhë që se di pse, kur mo asniherë nuk kom provu me kënu, as vetë kër jem konë. Pse se di pse u shu me që aty edhe se kom provu, as kom do është as me sfidu vetën, mo me një vetën gjatë qasojna, për shambullë dhe vetë kër jam me po që shpo kënoj, ose a e kom zonin e njëta ju. Okej. Arda, qëfar bëri për shtypje kur hyra të Instagramit, për derisa regjia për më dimon pak me ilustru bisedën në fotografit marra nga rejtë ujtë social Instagram, unë pash që e ke si pasion fotografin, në cilën pak përveç trajnere fitnessit, jedhe një influencer që je shumë detajiste në fotografi, sepse gjithë u thtojmë, po pak ka njerës që e duan fotografin dhe nga uthimet në cilë fotografi shumë të bukra. Unë pash nga uthimet, ishtë një tësa fotografive si në Pinterest. Kur mundemi me gjithë të që tërkom pak pasionin për fotografin, si ka ardhur. Kjo ka ardhë, të e di tregun që shashtë. Që shashtë tregun, të e njoftë njerëzit, bojnë foto. Nuk është që nështë ashtë shumë ka pëlqy me konë si influencere ose si modele, sës është që e bëj shumë me thonë drejten me pasion. E bëj, thjeshtë sa me mojtë Instagramin aktiv, edhe shoqë që njerëzve ju interesan edhe ona tjetër e jamja, ju visi trajnere, po edhe nështë ashtë si modele, ashtë influencera që a budi. Munona me majtë pak ma aktiv. Fotot kryesisht mi bën vajza, se nuk është që kam shumë nerva me marë poza, ose për shambull nëse tri i marë të mira u kryi qaqmo, nuk është që i bëj shumë edhe gjithë qka du të me nëzirë bukur. Na e dim, nuk është asë njësa, du të edhe ato që më shojnë, edhe ato që më kanë motiv, edhe ato që më kanë modelë. Asë njëri nuk është në perfekcion, së cili njëri ka të metat e veta, Zotis nga ka falë në perfekcion krejtve, së cili nuk është me diçka e knoshne, po duesh më mundu
Me konë me vetën mirë. Me pranu vetën. Edhe me pranu edhe mu kënosh me dosh vetën që ashtë të qushie. Edhe me pranu vetën që ashtë të qushie. Mendoj që imperfekcionet dhe ato nga bëjnë dveçant. Imperfekcionet nga largojnë pak. Ok, vazhdojmë me fotografinë, sepse duat të komentoj disa për tëre. Këtë e kemi një fotografi në Paris, në thaj që vajza kujdeset që mi ishkrim fotografit. Po shë që edhe kje shumë stel, garderoba shumë e bukur, ta thash dhe meret për aset hynim në studio. Shpenzon shumë? E kështu po, ku shpenzon më shumë ti Arta? A, ku, mos ma përmend. Mos ma bo që të pytja. Po, se e kom e faza kështu. Për shambull, kona, e faza për një muj, mrena mujit, bëj skandal të përësit. Tani nol në pak, i shko shumë mirë me konë shumë aktive, unë edhe mësë me pasko me përësit. Se krejt, unë akuzojnë pëse hargjën shumë në garderobë, kështu si fmi, jem konë shumë e dhone mas garderobës, mami jem në Skenderaj ka pas butik të garderobës. Edhe mami jem kohën e vetë u konë njofne për roba që i ka pru për në atë vend, edhe gjithë mund mi ka bli për garderobë në Turqi. Edhe që shfar fiksime, fiks idea, palive, këm pas, i këm po për shamull këmëtare në Turqi edhe këm thot që to drumë ma bli, edhe nësës ma bli në qëto mës hajde. E ta shaj logaret, kusht, ku mund është i me gjithë për këmëtare në Turqi, atëherë në konë programet në Turqi para lufte që i këna po, ku e din ku i ka bli, atë ta shë e shkrejta u dosh dikun me këqyrë prafërsisht në gjajshëm, që më nuk ma gjejtë qatë model, jem konë e fiksune jam mas garderobës, edhe jem konë edhe kur së më kalim. A e kje kështu që ajo e së mundje. Të përqenë garderoba, e fiksu me pas markave, pas firma, apo si e kje këpil? Ajo tani bëhet, se u bëhet ashtë. Bëhet pak si mani? Mani bëhet, nuk mundohna me ikë prej asojna, po thëmë, mundohna me angazhu vetën, që najherë me gjejtë naj ko që për shamull me bo një pun tjetër që mës me pas ku me një përësit. Në regull, po më pëlqen që edhe kras fitnessit, pasion e kikta dhe nuk e lën anë është asë një moment. Jo, jo, duhet se, që a pëshe njështë... Që a pëshe, sot bojmë intervjisë dhe flasim për këtë pjesë. Okej, Arta, të regom pak sa ka ndryshuar mentaliteti drejt fitnessit në kohën kur ke filluar, ka 14 vite që ushtron dhe 9 vite që mirët intensivisht që e ke këtyrë në profesion tëndin. Që që të regom pak, ka ndryshuar mentalitetin për gjithësi, ndikimi rjetëve sociale, digitalizimi i medjave, tregon pak, po, ku është ndryshim drastik. Jo vetëm tek grata, po edhe tek burrat. Po, sidomos për rrjetet sociale jo ndryshim drastik, sa atëherë kur ndoshta se din 2015 ose 2016 e kum hapur në Instagramin që kum dediku vish për fitness, absolutisht nuk është dikush të ka vlerësu, okay, të ka u dosh me të njoft njerëz. Po mu kryesisht më ka njoft prej shoqënive se ka pas pak femna që kanë jenë marrë me fitness. Edhe gjithmonë që shethe, që se dija e ke një dikon, veç ato ma thojnë Arta e fitnessit, që shtu më kanë tjerë njerës. Onë kështu i të kam identifiku? Po, edhe atëherë që ashtu më kanë tjerë, nuk është që jenë marë shumë me fitness, as me Instagram, së është asë që u konë. Ska qenë lifestyle? Jo, heqë, si do mos me pësune për pushime, ose gjithë shka story, atëherë se ka pas Instagrami atë mundësi. Asë nësë jem konë shumë me dedikune, pa tjetër me postu, me postu gjithmonë, ku të shkon. Nuk kjo është punë e lëshme, po thamë, s'ka një herë edhe mu mbljose, nuk është në profesion temin me konë influencer. Unë e bëj, thjesht me konin, ma po njerës edhe një anë tjetër që ju interesan që ka bëj edhe jashtë fitnessit. Së është që krejt në është ta mdojnë mu vish për fitness. Në është ta dikush më mblerësan që jam sinon. Dikush vlerëson që vish është bukur, dikush vlerëson që i ke flokët bukur, dikush kështu që... Dikush që shushena, dikush dënë me mpo që shëm Arta jashtë fitnessit. Shumë e vërtet. Për shamull ka plot njerës që më bëzë fotove, që ka pos klientës që më kanë thonë duke shumë arogante. Që kur ju ka rorosi me mpo live, je krej tjetër prej asoj që a reflektan Instagram. Më ka befasu se normal ti nuk e shë vetën. Se cili njerët para gjykon njërën e vetë. Edhe kena pas friken me ushtru, ose ka pas asi komente që kanë thonë shumë e fështirë. O nuk e fështira, edhe me ka srikë të dalën. Po, kjo është minus i rejteve sociale, sepse nuk mund të hymë më themë djetë. Nëse kemi një pozë, nëse kemi një fëtyrë që pozojnë, pasaj njerës dhe pëndojnë që e shumë negative, e shumë e një madhe, me të po në rrugë nuk të folë, po... Jo, së është e vërtet, unë jam një njëri shumë që kom qefë mu socializu me njerës, edhe mi avë kuptu botën e se cilit, unë jam gjandje prej një fëmije dheri me njëtë më shune, me ju përshtohet mu abet, edhe për qatë arsye edhe kom klienta, kom krejt lojët e moshav, me se cilin e di që shmu marë, thash, ajo është mo edhe ma shumë si psikologës e sësë si trajnire. A mëndën që është natyre joti apo dhe përvoja ka për pak vetën? Përvoja ka bot vetën, se nështë ta normalisht në fillem nuk jem konë kështu, përvoja ka bot vetën, profesionalizmi, gjithë shka është ajo që ty të ndryshon në ndër vite.
edhe munohesh mandemi kuptu botën e Cecilit, kërkesat e Cecilit janë të ndryshme. Mm-hmm. Po, shumë mirë që tash investisua dhe ka ndrua dhe tani pjesa e klientelës, pa. Për shumë nuk janë ato që kurorët ka thonë, unë nuk du mu bo si moshkull, e ka nismi kuptu shumë që nuk bo është si moshkull, më thonë është e pa mundur mu bo një femën si moshkull, së tash për shumë li shohin, ose ka po, se ka po një protein edhe një moshkull, atë një protein ka thonë, nuk du mu bo si që aty, mm-hmm. se kanë kuptu as pjesën e suplimente edhe proteinat, edhe ato normal pasaj, që... baza muskulore tek një grua kanë thënë, mos mbo si moshkull. Po, ajo u konë gjithmonë që, sa dhe që ja kisë pegu, ka thonë, one nuk du me ushtru me pesha trona, se bona si moshkull, jo. Për kundraze, femnav, okej, okay, ti që në rënë, so e bon të upjët. Nuk më nëshme që më rënë, se so, ti që nuk më nëshme ngrit një pesh. Po, pa tjetër që femnav ju duhen peshat matë ndoja, me, tash, so ti më nëshme që, që për me mujtë, mës mu vali kura, mës, se me kalimin e viteve dhe moshës, si on tash, plus 40, gjithë që ashtë konturo. Bjen estrogene, hormone, ndryshojnë e gjithë që atash na, për me mujtë mi majtë ato stabil, na duhet me ushtru me pesha, me pas kujdes ma shumë se si dikush që i ka 30 djetë ose 20 djetë. Mi tho edhe një dy herë ma shumë i jepë se sa dikush që është meri. Po. Për me mujtë, me më rujtë masën muskulare, se masa muskulare shkon të ro me vitet në vazhdim. Tu bo vjetë, ato shkojnë me përqindje të ro. Më thonë, nuk shkën ti të ushtu, për të shkën të ro. Ta shme mujti me majtë që ato nivel, ti dush me ushtru dhe me ushqy, me marë suplimente, proteina, që me rruj që atë masë muskulare. Okej, okay. Arta, përmende pak rjetet sociale, por më thuaj, ka pasur ndikim më shumë edhe fytyrat publike, që në rritë pjesë e fitnessit, pas da influenca e madhe tek masa për me ushtru, apo edhe më shumë rjetet sociale, apo dyjat njëjtë në kohë? Po, normalisht që për se cilin biznes, fytyrat VIP-t të mm-hmm. na që janë, kanë influencë të njerës tjerë, se unë menoj që ka për bëjt pak të si shakom. Kanë menu që nështa, kur përkushtohet me këto, bënd diçka ma ndryshe për dërisa e kanë zgjedh ato. Unë menoj që se cila që më ka zgjedh, prej VIP-ve, besoj që jenë bazu të Instagram-i jam. Pse? Aty ka hitani që aja pjesa e... influencimit që janë në rrjetet sociale. Po, se cila besoj që e vlerëson një trajnere në bazë fizikut të soj. Tash, mu ma kanë thonë vetë, për shambull, që ato që më kanë zgjedhë prej VIP-ve, më kanë thonë, neve na ka pëlqy fiziku e që do këtë femëror, nuk do këtë mashkullor. Tash, se cila trajnere e ka fizikun edhe genetikën e ndryshimin ndër vite, sa ushtronë që a me... Metabolizmin e ka ndryshe, dinamikën e jetës. Po, edhe që ajo besoj që ato që më kanë gjithë dukon që më kanë blirësu në bazë fotove, se normal se më kanë njoftë edhe se më kanë ditë kush jam. Po pa tjetër, ti si trajnere e fitnessit, po besoj që influenca dhe inspirimi nisë nga ty. Po. Njerë të shohin ty se si e me trup dhe si e ki angazhimin ditor dhe pastaj zgjedhin ty. Shë që të rëgon pak cilja janë një disa prej komenteve që merë më shumë ti për fizikun tënd ose qëfar të njerëzit ose në rjetët sociale, qëfar blersojnë më shumë ti të këty? Po për shambull të one që kam në pjesën lartë që nuk e kam të zhjilune e kam, po nuk e kam të zgjerume, nuk jam ma bulking, jam ma femrore, se cila më femen menoj që e durt, menon mi pas ma definume, shpinën, belin, mës me pas ma gjonë që jam që aty jam verës. Që to je verës, hajde pa transmitama regjia këtë fotografi full screen regjia, full screen. Kja është koha e definimit, koha ma e fështirë gjatë krejt vitit që është, dhe me thonë që duhet përkushtim jarë zakonisht i madhë, thash nuk e bëj ma vish për veti, po e bëj edhe për klijente, unë një model për to, nëse unë nuk më rri më ushqy mirë edhe me ushtru mirë, me më rri një fizik që shekam qëtë, s'kam se më më zgjedh ato në funditës. Plus, këto është një benefit shumë i madhë që e më këthy, unë e kum pas vjetë në shkurt një aksident në Meskia, e kum këput ACL të ligamentin e gjurit, këtu jem këthy mrena 4 mujve. Më thoni, diçka që u konë jashtë normalës, më i me thonë, veç futbolerat e bojnë qatë sen. Nat interval kohë, po, se Neymar e ka lëndu edhe minzi o të u këthy. Unë këmë rima shetë ajë më këthy. Orta, po të ka dhe në sport. So fizioterapeut atë miren me të. Më im ka një mu shumë fati që jem konë vetë rajnere, me fizioterapi 2 një, po këtë punën jashtë fizioterapi se këmë bo vetë, edhe më ka një mu qaja shumë shpejt më rikëthy, që kur s'kom besu edhe konë pjesa ma e fështirë e jetës tam në është aqaj shgenimi që më thokë kur njetë mos kom u këthy, okay. Se është ndryshem që e pësën e shetë trupi e të uro që ajo kom. A të demoralizoj pak? Shumë, se më shton e shetë i dalimin që kom njëna kom ndryshe prej tjetërës, se muskujt atrofohen.
edhe më njëherë bjen koma, edhe ku më thonë kur s'kome mujtë me kësi. Po si ku më hjek shpresat, prapë si ku më hukë, kom vazhdu, kom punu, kom punu, kom punu, me orë, tona kom ushtru, me kardio, me krejt, mobilizim, me stretching, për me mujtë më kësi ma shpejt. Edhe kur asë njëherë ma mirë, nuk jem konë se sa vjetë. Asë një vetë që jem konë me konë të shnosh. Bravo për motivimin, bravo edhe për mos dorëzimin të kjo ëndër e jotja, se problemi shëndetësor shumë shpesh din me deviu, po them kushtimisht, nga gjitha profesionet. Më kanë shkru shumë njerëz që kanë pas problemin e njëjtë, e di që jam mundu me postu mjaftushëm video që shëm rikthy, edhe besoj që ju kum ndihmu shumë, se ajo është sidomos për sportista është një demoralizim shumë i madhë, se vesh bjanë gjithë shka dhe menon që mo kur s'ki mu kësi ju njejtë. E kuptaj. Përmende VIP, diçka që ju intereson shumë shikuesve kër është puna tek trajnerit e fitnessit, tek ata që kanë më shumë prevoj, është puna me VIP-t. Zakonisht, Fonca, vi ju pëlqen shumë kjo temë, sepse i shojnë për koncerte, në për videoklipe, pas ta i do në dinë dhe që është janë rejtë në reale. Si keti mardhenjet me tamë përgjithsi, ja janë të letë në fitness, ki shumë emra cilët i ushtronë, mjaftën me ju të kisa gra me ujtë dhe i shetë që janë follow me ty, pas ta i dhe ki ushtruar me herët i vazhden të ju ushtrosh edhe sot. Si është eksperienca jote me ta? Ose me to, po them saksisht. Mirë shumë. Mirë shumë, okej. Mirë, se dinë është ta më kanë qëllu të mira. Okej. Na e dina që nuk është letë me punu me VIP, tu e marë parasysh ato veç orarë nuk kanë, më doket. Edhe du është me ju përshtatë. Unë jë mundu me ju përshtatë shumë, si dhe mos e orari nuk kam ujtë me ardhë një ko, mas dy orëve, ose s'ka ardhë heqë. Kom pas nërva, mjaftu shumë se di shta shakam. Kiki. Nuk e di, je mundu shumë ju përshtot. Unë besoj që qajo që puna jem, që ato e kam vlerësu, qëfar pune bëj që kam provu edhe tjerë, para mes, do me thonë që unë jem kone para dhe kanë me të onë, nuk din diqka ma mirë. Kam provu edhe të tjerë, besoj që program jem, sistemi jem i servitjes, i ka bo ato që me konë të onë. Me ndima komfort. Me disa prej ty në halatën edhe normal që komfort zonën javë ku më ofru, se është fitnessi veç për femna, mandej. Mendojnë që këtu është plusi që është fitnessi vetëm për femna, vetëm për grash fitnessi, dhe pastaj nuk kompleksohen shumë nga audienca mashkullore, po thua? Unë kam pas rase që kam punu në X fitness atjerë, ka pas moshpe edhe femna, edhe nuk jenë konë rahat, në është anë mes ushtrimeve që ka dollë, edhe nuk ka vazhdu mo me ushtru. E kum pas shumë shtirë mi bindë që kur gjësë është vesh vazhdo kryu ushtrimet e tua, se prapë ata jo ne ushtrujnë për veti, ose se po të na, ta shka ndryshu, shdo vjetët të ndryshu, atëherë për shambullu konë nuk e konë komadë, ose si e konë rahat me ushtru, ose të ka këshur dikosh, ose jo në shtap me qëlimet, këshia, po kur të shë VIP interesën që shdokesh, interesën qka kiti, qka ko ajo që ju në skam, abdin edhe mundohet me nëzirë një koncept, dhe në shtap pa qëlimi ka këshur, po ja ka prish komfort zonën edhe nuk unë i rahat. Përmendmi disa emrat cilat i ushtron Arta, sepse për ata që nuk e din që janë kurios me ditë, kush janë VIP-t që Arta është marur dhe meret me to? Po, e para që u konë Elvona Gjota dhe normal halo kom kontakt me to, edhe në stopë më thëtë, këmarë që tash, unë e di që ajë nuk jetën këto edhe ka shumë shtirë, për mundet më arë njëherë dy, po jo me vazhdu konstant me ushtru të onë. Ajo dhe këtë tjerat, po ajo ka e para dhe u konë ekstremisht falenderuse. Më thonë, ka ndodhë dhe vikendin e kum prish me familje për me shku me servita ato, se kena pas kohën 3 muj para Sunny Hillit për me definu. E kuptaj. Që më thonë, e kum ri një progres ekstrem shpejt, plus e para VIP me punu me ta, po u konë shumë e kuptushme. Atër, po më lënë në kuptu që Elvana është shumë e disciplinu me kura punat e fitnessi. Ekstrem, e kam mojtë edhe mas me, edhe halja vazhdo me mojtë, halal i kuftu, ajo është e dediku një arzakonisht edhe tjera, se më i dhënë tani. Po? Luanën e ku mushtru, edhe Luana ka format e veta fizikut shumë i arzakonisht mira, ku mushtru në është, tani a 2 vjetë mira po, dheri se ka fillu me emisioni normal, ka shumë shput prej kujtë edhe e ka ma fështirë me ardhë. Kiden e kam që 3 vjetë gati po bëhen. Dafinën pak e ku mushtru, edhe Dafina jashtëzakonisht i ka format e mira, po ka pas problem që atë ku pak me gjunin edhe e pat ndërkrej. E një koqin, Jonida Vokshin, unë ka ra këgja 2 vjetë e ma shumë në shta, edhe vazhdojnë kështu janë. Në regull, në regull. Interesant është me edit këtë pjesë, sepse thash dhe merë në që fanceve dhe audiencës i intereson shumë kjo pjesë. Kështu që faleminderit që mi tha disa prej vështërsive, po dhe lehtësive që mund të ketë puna me ftyra publike. Mendon që
Këta emra dhe shumë emra tjerë janë influencer rrjetet sociale sot që të rinjtë me ushtru më shumë trejat, djemët dhe vajzat nga rrjetet sociale, nga ekspozimi që i bëjnë i trupit, i ushtrimeve. Ose kur din vajzat e reja, çfarë thonë, është kjo një prej arsyeve Arta? Po, besoj që po, tash secila, si unë që muj me ka model për dikën, për fitness, edhe ato janë model për shumë vajzat e reja. Tash për shkakun nëse një vajzë e re e ka ato si model të mirë, si këngëtare, duket bukur, veshët bukur, edhe për gjona të tjera, ajo normalisht i besoj që ka më motivu. Kjo është gjë e mirë, ta kemi të qartë. Shumë gjë pozitive që e marrin trind nga rrjetet sociale, kujdesi ndaj vetit. Që besoj që edhe motivohen, pse mos me provu edhe one me ushtru fitness, mu dok si një eks këngëtare. Po. Edhe besoj që edhe ato kanë influencë edhe në kicanë, edhe ju kisha apelu shumë, se qëta është i po, e shumë që janë më aktive, sa ma shumë e postu ato, se na e dina që fitnessi lidhet me shëndet. Është e para që neve na lidhë me shëndet për mu dok na bukur në pamje, bukur për mrena, me ndërresht edhe për shumë zhjona tjera që fitnessi i ka benefitet e veta një pas njëshme. One i kisha lutë kejtë këngëtare, qka janë, se jashtë e dina sa shumë ka që kanë transformime gigante prej fitnessave, dhe sa shumë i suportojnë, jo vishë për biznes që i bojnë ato influencerka që i kanë po, që ja kanë po hajrin edhe doken bukur prej fitnessit. A ke pas raste kur kanë ardhur vajzat e reja me një fotografi, dua trupin si X, dua trupin si Y dhe qëfar ju thua? A jo, ajo është e pa mundur tonë, unë krejt e din, ato që më njoj nuk jam njëri që mëj me ta borafsh. Kur zbohet, genetiken ta ka falë zoti. Na nuk mundum me hinë genetiken e kërkujna, na mundum me nëzirë forma shumë të mira, që kërkush nuk mundet as me paramendu vetën që është këmë dokë mas 10 vjetëve, ose 5 vjetëve, ose koma shkurt. Fitnessi është që di bërsë. Më thonë nëzirë forma që kur njëtë me kur gjë tjetër nuk mundesh mi bo. Më thonë rritë muskull të pjesat saktune që na e dina që pika dëpt të femnat janë kryesisht... Të pasmet. Nuk më pëlqen shumë kjo që u bo shumë, më thonë, mandi, në është të influencohen prej operacionën plastike, që më përshamullu një di që është një trop prej BBL-ët, që është një trop prej fitnessit. Do më dole të kënjëtim shumë e rëndësishme, sepse dhe influenca pastaj e ka pjesë negative që ndërhyret përmende BBL-in, një ndërhyrje të këtë pasmet që bëhet nga operacionet dhe nuk bën nga ushtrimet, pastaj mendojnë që me auto ushtrime mund të ketë atë trup si i kundës përgjigjës është si e shekët. Ajo është shumë e thjeshtë, gjdo femën që është këtu për jafton publikisht, një femën që e ka komen e dopt, nuk i ka pjesën e hemstringut edhe pjesën e kuadrisepsi zhvillune edhe ka të pas me të mdoja, ajo është operacion plastik, me thonë BBL është, nuk ka shansë atë me nëzirë të pasme, pa i ka pjesën e komve. Trupi lidhet, nuk më nëshme dati musu me thote ushtrejën e veç komt, veç vithet, edhe nuk mi kop komt, është e pa mundur. Këtë ushtrime e te pasmeve lidhen me komt. Automatikisht, ty trupi këmë t'i zhvillu edhe komt. Do me thonë, kjo është identifikimi i parë që mundemi me vrejt. Mi kom e dopt, me te pasme të mdoja, gjigante, është BBL, nuk është fitness. Ato li ta dinë se cilja, ju tash më orë me thonë, jo vëlla ka shku të bëjune edhe tani është gabimi që menojnë që shdo të det me ushtru të pasme të zhvillohen muskujti, jo. 72 orë trupit duhen për rikoperim një muskullet që ti e ke ushtru. E jo ta shdo të det ushtra, ti kur zhëvisht e traumatizëm, kur njetë nuk rritë taj muskull. Edhe ato të unë i shas të mënu, shdo të det me ushtru menojnë që bëhen, ato e në BBL, të pasme gjigante nuk ka, se shdo trup kërvi, ato e në genetik, për shambull, unë kam, e kam Ajlinda Zekën që e njohin krejt, për shambull, për format e veta që i ka genetike, me fitness, normalisht që kam rrish shumë a bukur mu bo. Po, ka qeni plus pjesa genetike? Shumë, plus i saj është kër e ka një genetik mirë, edhe unë e kam shumë alet me punu. Edhe normal që tash, për shambull, dikush të të hajtë se ajo se ka bo me fitness. Jo, ajo dhe që 3 vjetë ushtran të one. Edhe ka dedikim jarë zakonisht, tash ti duesh me po njerës që nuk ushtrojnë edhe që jesin për shamull foto e kotë pas me të mdoja e si ka bo me fitness. Po, kjo është edhe trendi i kësaj. Ose shkojnë për shamull dhe që jesin kreatinën për kum po shumë jashtë që është shonsa, aso ajo është gënjeshtër shtu prej natës dheri në ditë. Me kreatin për shamull që është një supplement që i mush muskujt uj edhe ma pam doke trupi, bëhet ma pam. Ma bulking dokesh, po ajo të rritë në të në onë, nuk mune shtit njëtë në ku me thonë vishtë pasmet po mi rritë, edhe shkone qëtë një influencerin TikTok,
për një mujë ditë që kam ka bo kreatina, nga shkota një blie krej kreatinë në pe kreatinë, jo, e pa mundur, tjera sanë e në ato që i rritin. Ana është ma e keqë është e kësaj, kur një suplement bëhet viral dhe bëhet i famshëm. Pasaj edhe Ozempiku është një terapi, mund ta quaj terapia, po, që është botërore, momentalisht virale në rrjetet sociale, është influencer shumë të mëdhenj, të cilët flasin për Ozempik, bëjnë thirrje me marrë Ozempikin, madje edhe moshat e reja. Më thuaj një definicion ose një këndvështrim tënd rreth këtij suplimenti ose terapie, mund të them. Si jam pro kësajna, unë kam pas raste edhe me Ozempik që kam ushtru, që ju ka rroshë qiri mrena sekundit dhe veç mu ka rëzu për tokë, se s'm ka të regu që atë u përdor, se normalisht ta kësha ditë unë se kësha ushtru. Qëfar është Ozempiku? Ozempiku është një injection që e hjek sheqerin prej trupi, e zbrat sheqerin prej trupi. Na e dim që prej sheqerit na marëm energji. Edhe ta është ty, kur ta zbrat, në nësop të sheqeri është që neve na trash, edhe në dyra të këshia, normalisht. Ta është Ozempiku, normal që është transformim gjigant bën për një periud të për të shpejt, që dikur s'ka dure me mri me fitness, edhe dënë ma shpejt me mri që ato. Po, pasojat e soj që kërkush sot nuk del mi thonë, nuk është nështat dhe i ka thonë, pësër që... Efektet ansore. Po, efektet ansore, po flasë për dukjen, që mu nuk më pëlqenë, që unë e kumë po edhe kime ka bëhacen. Kim Kardashian. Se s'ka shonësa, ajo për 13 atë zisoj ka hu për një muj, nuk ka pos shonësa me mrija e qato forme me him fusonin... E Merlin Manrës, me thonë me qato forma. Po, qëka unë e shra, ku e vrej, që kur marrin o zempek, për shamë është e kura shtë që varet. Si të varet lekura të pjesa e tricepsit edhe të pjesa këto, ajo është Ozempik. Kur njët, shonca s'ko me mbledha e matrup. Qa e pjesë e lekurës që lëshohet edhe varet, ajo është veshëm me operacion plastik që duesh me hikë. Kejtë kjo ba shkaku i mungesës informacionit? Po, mungesës informacionit se duen me jep rezultat shpejt me shqit, biznes, se dina sa janë njerës, për shambull influencerat që i marrin edhe e qesin, ata paguhen për atësan. Për shambull të na, unë nuk e dija rekomando, a konsultohen me mjek që i marrin, a marrin kryen vetje, a diçka ka pasoja nëse side effecte nëse të e lenë. Krejt, qato, kilogram, plët rase di, që se ka në Ozempikun, dy fishin e ty në e kashtu. Qyshe marrin, nuk e di asë që du mi pyt, asë nuk më interesan. Do më thonë, një për shkrim mjekësor nuk përbesej që e kanë. Që unë nuk e besoj, se nëse një mjek profesional e di që nuk guzon me rëziku shëndetin e pacientit, me thonë merë se se di asë me qëfar doza marën ato. Unë për vete kur një se këmë përdor, asë nuk kam nevoj. Dhe për mirë nga kjo studio që mos me përdor. Po, unë jam kondrasoj. Edhe për mu i shkon shumë letë, 4 mujtë para verës me hië Ozempik edhe mu definu te për shpejt edhe mos me bone ka 45 minuta, 40 minuta, 4 mujtë resht 5 her njoft kardio. Plus me ushtru një ore gjysë me pesha dhe me majtë dietën srite. Ajo është shumë sfidë e vështirë për mu. Kisha mujtë që ato edhe u kry. Unë e kam një rast konkret që tashti. Më thonë është nane 5 fëmijëve, 117 kg i ka pas, 30 kg për 2 mujtë gjysë mi ka hup. Pa Ozempik, me dietë, me ushtrime, me pesha edhe me ushqim. Ushqimi normalisht e kam i kalori që shdo mujtë i androj, shdo mujtë e sho, nuk gudzon asë mi hub vitaminat, me thonë për kudesna për të nëse veç buzën pak e asho që ju ka tho, e di që ka munges, shkëbën e ketë vitaminat edhe hajde të onë të shoku ki munges. Ato nuk gudzon ti me lodhë trupin, se trupi stagnon, lodhët, bjan imunitetit, gjithë shka e në pasojat masasojna. Me thonë e kontrolloj në fakt që unë se kom profesion mjekësin, edhe mënona shëndetin e soj me rujt, pa mbarësir që unë e di që e ka nevoj me hupesh. Me thonë për mes me reziku klientin për në tarmin e sojna. Edhe nuk është pak që asë Ozempiku se bënd tash, njerës pritojnë me ushtru, pritojnë mu qunë me njës, pritojnë me sakrifiku vetën, se i hoa, se tani me Ozempik hojnë. Qka dojnë hojnë, munën me hongër, se aje bënd punën e vetë, aje e shkrinë. Qa dështë që të hajshë ti ta shkrinë, po qka të bënë masë. Më vjen mirë që më the edhe ishë shumë drejt për drejt e kjo, sepse po e shoqë që edhe tek ne në vendin tonë është në rritje, kështu që para se të bëtë një trend shumë i madhë më the edhe po besoj që do të marrin shumë si këshim nga orta që mos përdoret. Intervista përshkon shumë shpejt, unë po vazhdoj të knaqëm këtë intervist, nuk duat përfundoj për regjia, po më thot që jemi këtë minutat e fundit e kësa interviste, lam diqka pa përmend në të ardhme një investim të ndi në rritje në biznes, diqka mundi me më zbulu pa karta? Po, për momentin kjo është që jem të e siel reformer, merit
kthyu pilates në fitnessin tem. Okej. Një projekt tjetër që kam u bë prap si vjet shumë shpejt, ato do na më lën kështu herën tjetër kur më thirr në studio, edhe më po diçka tjetër. Edhe një herë kemë të gjithësh. Po është një projekt i ri që jam të e bë, se tash un jam njëri që jam shumë ndrimtore, edhe asnjëherë nuk ndoshta me çato që kam në sop du prap me arrit më shumë. Edhe mi sjell vendit ton diçka më të re që ka nevojë, kryesisht femrat. Krejt e bëjmë si pyetje, nuk po duam të përfundoj për ta bërë edhe ty si pyetje. Qysh më qenë motivuar dhe qysh më shkon fitness për këta ata që kanë qef, po pritojnë më uçu për gjumit, më dalë me bravo, më dalë me shkon fitness, edhe jepë si një mesazh për këta ata që po na ndjekin që mbas këto gjëra që i the, jep na edhe një mesazh për këta neve, po shpjegoj edhe veten që nuk jemi shumë. Edhe sfidë shumë e madhe me gjithë motivimin këta më uçu, këta më uçu herët këta. Unë kam njerëz që quhen gjashtë edhe gjejnë motivimin vinë ushtrojnë. Vetëm një muaj e kam vështirë. Vesh një muj shko 3 kg, 5 kg i hup kur njët mos kime nol. Okay. Shdo dit para pas qyres, vetën tone kime falenderu. Edhe qaj është që kime investu për tarmën tone. Arta falenderi shumë. Falenderi të priti u knaqa. Falenderi shumë. U knaqa dhe unë shumë, falenderi shumë që eshe në studio. Falenderi shumë.